sot është një ditë shumë e rëndësishme për ushtrinë tonë, Forcën e Sigurisë së Kosovës, sepse sot po përmbyllim një ndër objektivat kryesore të planit zhvillimor të Forcës së Sigurisë së Kosovës, atë të certifikimit dhe validimit të gjitha kapaciteteve të këmbësërisë, pra regjimenteve të këmbësërisë të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Pra me këtë ushtrim ne po përmbyllim një fazë dhe po kalojmë në një fazë tjetër për cilën vetëm i kemi marrë masat dhe jemi duke u përgatitur për ta finalizuar. Me këtë rast, falenderoj dhe përgëzoj komandantin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, Gjeneral Jasharin, për punën e jashtëzakonshme dhe angazhimin e pashembull për të arritur objektivat pavarësisht sfidave. Të falenderojmë edhe ekipet nga ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë qenë vazhdimisht krah zhvillimit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, investimet e qeverisë në mbrojtje, në armatim, personel, trajnim dhe infrastrukturë janë një mbështetje shtesë për kapacitetet e Forcës së Sigurisë së Kosovës në arritjen e objektivave që kemi përpara.